Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirëplotit. Të nderuar vëllezër dhe motra, në mesin e mirësive dhe begative të pafundshme që Allahu xhalla xhelaluhu na ka dhënë në jetën e kësaj bote, është edhe periudha e 3 muajve të mirë. 3 muajt e bekuar, muaj Rexhep, muaj Shaban dhe muaj i bekuar i Ramazanit. Kjo periudhë 3 mujore është një periudhë shumë me vlerë dhe shumë e rëndësishme në kalendarin hënor islam. Është një periudhë me shije të veçantë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, kur fillonin 3 muajt e mirë, bënte këtë dua: Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Që do të thotë, o Zot, na beko në Rexhep dhe në Sha'ban dhe na e mundso që të arrijmë muajin e bekuar të Ramazanit. Çfarë në të vërtet duhet të bëjmë kur fillojnë 3 muajt e mirë? Pejgamberi Muhammed alayhi salatu wassalam dhe sahabët punonin shumë për të përfituar mirësitë e këtyre 3 muajve. E shtonin shumë më tepër për kujtimin, lartësimin e Zotit, falënderimin ndaj Tij. Kërkonin falje, ndihmonin të varfërit, gëzonin jetimët, të vetmuarit dhe të moshuarit. Gjatë muajve Rexhep dhe Shaban i kushtonin vëmendje agjerimit të ditëve të hëna dhe të enjte. Është e preferuar që muslimani në këto muaj të shtojë më tepër namaze nafile, dhënien e lëmoshës dhe vepra tjera të mira. Aisha radiallahu anha thot: nuk e kam parë të dërguarin e Allahut Muhammedin alayhi salatu wassalam të mbajë më shumë agjerim se sa në muajin Shaban. Allahu i madhrishëm u jep mundësi të shumta robërve të Tij për të shlyer gjunahet dhe për të përparuar në gradët shpirtërore, ashtu siç janë 5 vaktet gjatë ditës dhe dita e xuma gjatë javës, po ashtu edhe këta muaj të mirë janë mundësia e vitit për përmirësim shpirtëror. Nuk ka dyshim se këta muaj janë shans i mirë për të qetësuar shpirtrat tanë, të trazuar me punët e rënda të dunjas, për të strehuar në mëshirën dhe faljen e Allahut fuqiplot.